Tani do të kalim në rubrikën kuriozitete ku sot do të flasim për matematikën. A e dini se cili ishte i populli i parë në cilin u zhvillua matematika? Fjala matematik vjen nga gjuha e lashtë greke që do thotë mësim, studim, shkencë. Përveç kësaj, ajo për gjatë kohëve ka marrë një kuptim më të ngushtë dhe më teknik që do të thotë studim matematik. Fillimet e matematikës humbën në thellësinë e shekujve. Matematika u shfaq si rezultati i vështrimeve dhe përvojës së njerëzve në përballje me problemet dhe nevojat praktike. Sistematizimi dhe përmbledhja e njohurive matematikore ka filluar relativisht vonë. Kinezët e lashtë, civilizimi i Inkëve, pastaj në Indi kishte një zhvillim të konsiderueshëm të matematikës. Në Greqinë antike, matematika përjetoi një zhvillim të papar nga një plejadë të matematikanësh siç janë Pitagora, Talesi, Platoni, Eudoksi, Euklidi, Arkimedi dhe të tjerë. Grekët e vjetër matematikën e kuptonin në sensin e gjeometrisë dhe të parët ishin ata që të vërtetat matematikore, të cilat ata u quanin teorema i vërtetonin. Njohuritë matematikore të grekëve të vjetër më vonë përvetësuan dhe pasuruan arabët, të cilët quhen dhe themelues të algjebrës. Përkthimet arabe të veprave të matematikanëve grek të mesjetës deportuan në Europë. Pastaj shtytjen dhe zhvillimin e matematikës se morën në dorë europianët. Në këtë periudhë mund të përmendim Vietin, Cornadon, Fibonacin e të tjerë. Më vonë ndolën në skenë Rene, Descartes, Pascali, Leibnici, Bernoulli, Gaussi, Euleri e të tjerë. Në fund të shekullit të 19 David Hilbert, një matematikan i shkëlqyer gjerman, në Kongresin Ndërkombëtar të Matematikanëve të mbajtur në Paris në vitin 1900, propozoi dhe i formuloi 23 probleme matematikore të cilat shekullin 19 ja lë trashëgimi shekullit 20. Shumë prej këtyre problemeve i preokupuan matematikanët nga e gjithë bota, një kohë të gjatë dhe shumica e tyre u zgjidhën pas një pune të palodhshme, ku participuan një numër i madh matematikanësh nga e gjithë bota. Matematika në ditët e sotme përjeton një zhvillim aramendës dhe është shpërndarë në shumë tekste specializuar, të cilat janë mjaft abstrakte. Sot është e pamundur që gjendet një autoritet si Hilberti, i cili të ketë një pasqyrë të përgjithshme për të gjithë degët e matematikës. Po ashtu nuk u gjet një matematikan i cili në fund të shekullit të 20 të propozonte probleme për shekullin e 21. Kjo është e kuptueshme sepse matematika, si edhe të gjitha shkencët e tjera, janë përjetuar një zhvillim të papar. Për një analogji e përafërt me Hilbert and Clay Mathematical Institute ofron një çmim për $1 milion atij i cili jep një zgjidhje të pranueshme njërit për 7 problemeve të shekullit 20. Deri më sot zyrtarisht nuk është ndarë asnjë çmim. Problemi i vetëm i zgjidhur është hipoteza apo inkërcilën e zgjidhi Grigori Perelman, por ky i fundit e refuzoi atë. 6 problemet e tjera janë të hapura. Matematika në interaksion me shkencët e tjera e ndihmon zhvillimin e tyre, por në të njëjtën kohë ajo edhe vetë pastrohet. Sot matematika ka deportuar të ato degë të shkencës në cilat deri para pak kohë as që ishte imagjinueshme. Matematika në përgjithësi e mban karakterin e njerëzve të cilët e zhvillojnë atë. Është i gabueshëm mendimi i njerëzve për cilët matematika është e pakuptueshme, se në matematik nuk ka kontekste dhe çdo gjë është e qartë. Ndërmjet matematikanëve ka pikpamje të ndryshme për matematikën. Fatmirësisht, kjo nuk do të thotë se matematika nuk ka perspektiva të ndryshme. Matematika del natyrshëm në trajtimin e llojeve të ndryshme të problemeve. Së pari këto u gjetën në tregti, matjen e tokës, në arkitekturë dhe më vonë në astronomi. Në ditët e sotme, të gjitha shkencat merren me probleme të studiuara nga matematikanët dhe shumë probleme lindin vetë në matematikë. Për shembull, fizikanti Richard Feynman shpiku metodën e integralit të shteteve në mekanikën kuantike, duke përdorur një kombinim të arsyetimit të matematikor dhe deportimit fizik të problemit. Në ditët e sotme, teoria e fieve, një teori ende në zhvillim, e cila përpiqet për bashkimin e katër forcave themelore të natyrës, vazhdon të frymëzoi degë të tjera në matematikë. Disa metoda matematike janë të vlefshme vetëm në zonat përkatëse që i dhan shkasa se metode dhe mund të aplikohen për të zgjidhur problemet më të ndëna të fushë. Por shpesh matematika e frymzuar nga një fushë e caktuar del të jetë dobishme në fusha të tjera, bashkuar me koncepte të tjera matematikore. Një dallim shpesh bëhet mes matematikës së pastër, e quajtur thjesht matematikë, dhe matematikës së aplikuar. Megjithatë, tema nga matematika shpesh gjen aplikime direkte, për shembull teoria e numrave në kriptografi. Fakti që edhe matematika më e pastër shpesh rezulton të ketë aplikime praktike është ajo që Eugene Wigner ka quajtur efektshmëria e paarsyeshme e matematikës në shkencat natyrore. Si në shumicën e fushave të studimit, shpërthimi i njohurive në epokën shkencore ka çuar në specializime. Tani ka qindra fusha të specializuara në matematikë. Disa fusha të matematikës aplikuar janë bashkuar me disiplina të lidhura jashtë matematikës, gjë që ka çuar këto të bëhen disiplinat më vete, duke përfshirë degë si statistika, operacionet kërkimore dhe shkencat kompjuterike. Për ata që janë të prirur matematikisht, shpesh ka një aspekt caktuar estetik mbi shumë tipare të matematikës. Shumë matematikanë flasin për jeshninë e matematikës, estetikën e shfaqur dhe bukurinë e brendshme të saj. Thjeshtësia dhe përgjegjësimi janë parime tepër të vlerësuara. Bukuria duket në një provë të thjeshtë dhe elegante, të tilla si prova e Euklidit, që provon se ka një numër të pafundësisht të madh numrash të thjeshtë, dhe në një metodë numerike elegante që
meriton llogaritje të tilla si transformimi i shpejtë i Fourierit në apologjia matematikane që shpreu besimin se këto konsiderata estetike janë në vetvete të mjaftueshme për të justifikuar matematikën e pastër. Shumica e simboleve që përdorim sot në matematikë nuk ishin zbuluar deri në shekullin e 16. Matematika shkruaj me fjalë dhe kjo e kufizonte zhvillimin e saj. Në shekullin e 18 Euleri futi në matematikë një numër të madh simbolesh të cilat përdoren edhe sot. Simbolizimi matematikor është të shumë i rëndësishëm për profesionistët, por fillestarët nuk mund ta kuptojnë. Jo shumë i ngjeshur sepse vetëm pak simbole shprehin një sasi të madhe informacioni. Simbolizimi modern ka një sintaks të përcaktuar rrepsisht, e cila përshkruan informacione në lidhje me një teori të caktuar matematikore. Gjuhë e matematikës është shumë e vështirë për jo matematikanët.